Po, që po thoshte Dua Lipa, më fal? Dua Lipa shpjegonte në një kështu emision britanik nga këto showet. Po, e di, të mëngjesit. E kam parë. Shpjegonte veset e shqiptarëve. Shpjegonte këto huqet e, do i shpjegoi këtë për shembull që kur Fjalën e dhënë, besën. Jo, kur na ha unda do të thotë që po. që do zihesh. Ah, ose. E ato që thonë, Po, edhe për ta shmangur tha, thoshe ne ja bëjmë kështu tha, kapim tre herë. Oh, çfarë këto do. Se edhe ajo është nona, është shumë gocë garipe. Po, e vërtet Shumë. është. Kam rastis në një after party me atë. Tiranë. Jo, mi jo. O, e afrohet disi, Kur apo erdhi thjesht e bëri, kisha po ishim të atë? dyja backstage. Kur po nuk shkova se nuk më pëlqejnë të gjërat. O, unë kisha shku Nuk direkt. shkova se nuk më pëlqejnë të gjërat tash, por që ishim aty në të njëjtin, po merrnim frymë të njëjtin oksigjen, domethënë. Po Kisha qenë unë Por pinc. që me marr me mend. Pinc. Kemi karakterin. Ja, me Dua Lipën e kam. Edhe se e bën atë San Pa, pra, pas. San Hill. San Hill, po. Keni edhe 3 vjet diferencë, prandaj keni karakter. Dua Lipa është 94. Jo. Po thosha ju Ah, të unë dy unë keni jo vetëm karaktere ndryshme, por keni 3 vjet diferencë. 2 vjet diferencë. 2 vjet. Prandaj ti do Normalisht vrapoje mua më kurse vin njerëz se Blerina nuk i shkoj. Blerina nuk do vraponte kurse Paska ti. 32 vjeç, ë? Kush? 32 vjeç, shiko. Kush? A është 94? Dua Lipa. Po. Duket se është 94, 93, 94, gjatë tillë. Fantastike. 92. Një mrekulli. Jo më e madhe. Edhe ça tha Blerin kur e takove? Nuk u takuam, pra ishim të A, dyja s'u në takuat backstage, kur? kërcyem bashkë në njëjtin vend, por nuk është se folë. Atë i thashëm, kisha kanë, unë i kisha shku Edhe unë tash jemi ndryshe. E dëgjova. me bëj selfie, ku diun, me ja shtrëngu dorën, mi Po thon videot bravo. janë vërdall. Jemi Ta, të dyja. ja në u tregova një unë kontest, që në shtator kur isha në New York rastisa me Alec Baldwin. Po. Si ja u tregova? Në Venezuelë. Po tregoj prapë se mos ta se kujtoj. New York, do ajo është kështu rasti 1 në 1 milion domethënë, se New Yorku është tu ecë trotuar ishim bashkë me Suelën edhe me vllajën e Suelës që jeton në New Jersey. Veç kur zbritja nga taksia, këtu ishte një hotel dhe kaloi këtu. Edhe unë që i them Suelë, po, Kështu s'kena që më ka rastisur dhe mua, po kam majt vetëm. Edhe i them vllajt Suelës, thash, me e celularin thash edhe na bëj një foto, edhe ju vërsulëm. Edhe i them Suelës, foli ti se unë jam me mjekër dhe do trembet. Jo, po foli, thash, edhe ai tha Suela, a mund ta bëj një foto? Ja, unë t'jam përqendruar Lutem, për tha se një kam gjë, punë, tha, më duhet të kishte një çantë me dokument. I'm busy, tha, duhet. Po të lutem. Sa e faj. Okej, tha, ku e ke aparatin? Dhe Suela se një gjë për një moment se ata celularit i thonë aparatin. Aparat. Si aparatin, tha? Thash unë Suela ka fjalë për celularin. Miro, shkrepe se mirë, Izmir e ka dhe vllai Suelës. Miro, shkrepe dhe një ta mor. Me? Suela këtej, atë këtej. Po, ishim diskotek. Ai të dal. Vetëm se shumë i ram prej këtij incidentit që ka pas që e di incidentit që ka vra një DOP Jo. me armë në set të xhirimit. Ah, po, ky, po. Ky pas ka qenë, Alec Ky, Baldwin. ky ka Që qenë ishte arma mush. arma e mushme dhe ajo kameramania ka qenë përballë me kamerën dhe ai ka shti me edhe ishte pre, ishte Maru komplet. Ka besoj. Besisht këto variante kështu Po lidhja personazhin. këto variante kështu, këto ramjet kështu, këto të thinjurat mrena natës, domethënë këto. Ah, nice. Por nuk e kam afru. Ky është Alec Baldwin është Po është në Romë një vend i tillë dhe më duket dhe në Milano. Ë, si ma tha Emily, se ajo rri me to. Është një si tip centro, palestre, nuk ka çdo gjë, Virgin. ka jo Virgin, është një tjetër gjë që paguhet një kuotë Një kuotë shumë e lartë. shumë e lartë dhe ti ke mundësi kur vinë ose kur shkojnë një artistët E kudo, mëdhej stërviten aty. kanë atë vend të palestrës E, di, aty. Dhe jo vetëm palestër, po kanë edhe qendër relaksi, Sauna, bla, bla, bla. sauna, bla, bla, Po, është nga 3-4 kate. 3-4 kate, eksakt. Dhe ti ke mundësinë që të shkon aty dhe takon Tom Cruise-in, për shembull se aty i ka Pra dihet që është një pikë që nëse Edhe ma don me taku dikënd e Jo, gjen. Ma pati thënë Emily se po e merrte këtë pasin. Edhe tha do përpiqem dhe për ty. Thash unë, unë momentin që kam taku disa veta, thash edhe i kam pas në studio për mu, se i kam pas ëndërr me i pa, John Travoltën i kam pas aty, e, Bud Spencerin, e, Terence Hillin, atë, dhe, vishin te Buona Domenica, ose te ky John Travolta ka Ketchup Posta dhe i kemi Po Terence Hill është gjallë, Po, Po, po. po, po. se Bud Spencer e di që ka. Terence është. Po. Ka ndaluar me Don Mateon, po ishte No, no, vazhdon. ancora ka bë diçka. Është Al akoma në aktivitet? Pacinon, ky tjetri Robert De Niro, kanë Vabbè, ardhur amici. Lart. I shofësh aty një metër. Tom Cruise s'ma marrë se ishte i vërtetë. Po çfarë Njerëz më Unë janë. nuk jam tip që kërkoj fotografi. kupton? Jo, jo, asum, asum, po. Nuk ë, Po ky për mos me dhënë bezdi dikujt tjetër. ky mu duk, Jo se nuk ta dua thash, ky unë. mu duk një rast një në 1 milion New York të rastisësh me se Po New që York ti shofësh, është ti shofësh në prezencë është e, Unë tanta që ishin të seti, Fuqishme. i kanë kërku fotografi para se me ik nga seti Mel Gibson. Unë jo. Se mu dukte, më thanë, në konto është në qo se unë e takoj Mel Gibsonin në një lokal ose Po, kështu, atëherë kurse unë kur jam- punon me të, Po jam punë, që mi kërku një foto regjizorit, jo, jo vlla, sa shumë ka shtetike, shumë ka thonë, shumë ka thonë 90 94-ën, unë kam qenë student vit dytë në akademi dhe vjen në akademi nga Anglia stërmbesa e Bernard Shaw, Fiona Shaw, është aktore në Angli, Come no. domethënë, ka fituar çmim aktoria më e mirë në Europë, ku do të për teatr. Dhe ne bëm workshop, ajo erdhi bëj workshop me ne, ja javë 10 ditë. Dhe e ke parasysh një javë 10 ditë non stop njerëz drek dark se e kishte programin Program. shumë të me te, domethënë dhe kur hiku nuk e di fillum na jepi autografin ashtu tha se ndoshta s'është mirë tha, po ja u them tha. Tash ne punum bashkë, tha, ne jemi, domethënë, Koleg. kuptojmë, Koleg, jemi po. koleg. Po. Sikur s'ka sens tha, edhe mu tha po më vjen zor tha t'ju jap autograf, tha, ç'është kjo autograf? Edhe që atëherë unë e kam Bashkë barë bravo. Po, po. Dhe unë i shifsha tane, edhe mu më vite, e kupton se unë e kisha dashur i kujtim, po thojmë nga ai set me Mel Gibson, se kush e di kur më jepet prap mundësia, po Nëse. s'ka sens, nuk ka Qartë. sens. Po bëjmë muhabet me visin, po aty ngjiten njerëz o burr. S'bën dot muhabet tamam. Po mirë, aty ku e ke lënë, e vazhdon nesër e një A, të njëjtën gjë po thonin dhe ne sa po afrove ti. Dhe unë, Qartë. siç e shikon, po shqetësohem shumë. Jam shumë e shqetësuar. Në Shkodër e kanë këtë më duket këtë zakon që kur janë dy veta vjen një tretë, a kishte ti muhabet? Po. E mirë, po ulem dhe unë. Ka mundësi. Kështu ndodhi edhe dje? Si si? Fillove ti. Edhe Edhe të pushojmë pak. Kështu ndodhi edhe dje, thash. Kena nesër, rri, qetësoju. Nesër me siguri do jetë klipi, me siguri. Po s'flas nesër, që më duhet mua nesër. Ti s'flet në prime? Jo, jo, për klipin tat. Do të thënë për klipin e trrrn. Nuk besoj se del gjë. Po do dali se do hyn. Po jemo se jena ashtë Po, në pra, do dalë aktivitetet, në atë se se thëmë. Nuk besoj se... Unë besoj se ju ka bërë Thjesht do blofin. hynë edhe kaq. Unë besoj se ju ka bërë blofin, nuk do futet njëri nesër, por okay. Gjithsesi, nëse vërtet, nëse është një gjë që i takon Indrit, ti mos u fut, sepse është tema Jo, Indrit. jo, jo, unë kaloj Indrin të sqarohet siç duhet, sepse nuk dua që Ora të i ketë mund edhe mos të keqkuptim. sqarohet, ky nuk është problemi jon, këtë po them. Jo, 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 s'është as pak. Tani që ju shëruar dhe këmba nuk Mos u është fut fare në çifte problemi edhe jonë. ti. Edhe këtu e. Imagjino pastaj kur e vejnë ke muri, domethënë dy, kështu. Edhe një i tretë që ja bën kështu nga poshtë. Gjithsesi e lam që do vite dhoma jonë. Apo jo, e mbyllëm këtë temë. Jo, jo, s'kemi aman të Po lutem. vaj, pse jo jo, se se kam kuptuar. E dëgjova edhe mbrëm këto jo jo jo, në Ore, asnjë mënyrë. unë e reflektova, Po, për mua është edhe më mirë Blerina ti tha të unë dhoma vendos veton. Fal, po pse jo jo, se se kam Ta kuptuar. vendosit vetëm? Shikon, mendoj... Shtrejtën unë ka ja lëm kleo, në- anaj. I mbështetem, Kujt? si thuhet, vendimit të magjerancës, po dijeni që unë jam dakord. Që ajo mos vi. Që jo, që të vi, që të vi. Ke dhoma juaj. E pra, se po se kuptoj flasim çfarë për keq gjë që ka. s'ka ndodhur akoma. Merreni Pa, për pa të mirë flasim qenë me kush është, hipotetikisht. si e mendoj. Unë thjesht u kuptova këtë konceptin unë, neve, në asnjë mënyrë Po të pra, e shkoj ku mendova doj. se unë isha Po se ajo që po kemi fliste mjaftueshëm. ashtu. E mendova dhe Çka kemi mjaftueshëm? Ka në rajmë kasë. Da fa. Çka kemi mjaftueshëm? Njerëz, po. Kjo është temë. Po pse ne s'kemi njerëz ke dhoma jonë? Po ju një keni mjaftueshëm. Jo, mo ne kemi tre. Po, vërtet. Ju keni një. Dy. Pesë. Pse dy? Heqim Pse dy, dy, moj? tre U bën mbajnë dy. mend. A, po, një gjys. Se te katër. Dy. s'do 3 me 3 barazim ti? Hajde bërnesh se një Jo, keni. unë s'du, unë s'du 4 me 2. Dy kemi. Pa le. Dikur keni pas dy. Dy pas se na ka ardhe Indri, dy. Ah, po. Po dhe Indri s'ka ardhë, Indri nesër do kthehet në vend vet. Po ti do, ke ndërmend të pozicionohesh njëherë për gjithmonë? Mama se Unë shqyqyr, gjithmonë shqyqyr jam që u aty, stabilizum. thjesht Kam kanë si kam kanë, edhe kam përfitu nga ky rast për me. Po nuk mendon që nuk është okej që tani të ndryshosh krevat? E kena thonë qysh fillim, Sara. Ju vazhdoni. Po kush është arsyeja për Unë cilën vetëm nuk do? një person Pra vetëm në rast nevoje. kam i dhanë llogari. Jo ty. Vetëm në As rast ty, nevoje ndrohet as krevati. Ty, as ty, herë ty, jo që jo. Ty, jo Po që mi pra jo. po themi atë që ndodhi. Ha? Po themi asnjë gjë. Po, po, po. Nëse ai ka drejtë ti të ketë dy krevat, s'është e thënë. Një këtu, një atje. Dhe i Unë dy në Do marrë dhe unë dy universitet. krevate, do ta bëj Një dorë gjatë në javës do Revani, flë Nigja, tek nigja. ne, Dorë në fundjavë do... baklava. Unë Do në fleti krevati përballë. universitet, se kjo është e bukur, në universitet isha të priftat. Dhe një strukturë Të menaxhuar Ma nga- kishin gjeti vëm aty edhe okej, shumë bukur. Ndërkohë fitova bursën e shkollës e Rezidencë. rezidencës. Do, Edhe nuk- më anë edhe i Do dhomë të nuk flien në konvikt, po flien në një Fite manastir. një herë te, një herë te, po të thotë. E kam Me majt siguri. një vjet, një vit, më fal, e kam majt një vit atë bosh. Shkosha ka i herë kështu me raste, po thoj. Ke Deri përfituar. kur pas masi rezidencës, vitit kam- erdhi s'kam ajo shfrytzuar roja, kurrë. ajo roja më tha Nigja, tha, unë një vit kam lu, tha, nuk është e drejtë, më tha, zgjatë, shok në jo, anaj. Se i heq mundësi një personi tjetër. Po normal. Po një vit e mbajte. Po një vit e majtë. Ama në aty vendosa Sepse kom- shkoja më shumë ke ky manastiri, ke Rezidenca. Po po, aty e kisha unë vendin, Ke kurse këtë priftrin. masha si kështu, si Kë mbaj më bosh, shpesh ke rezidencën Bom apo? hobit, rezidencën. Rezidenca është e tmerrshme. Të paktën për atë që është koncepti i Milirisë. Po po. Unë e kam Ashtë. pas, e kam pas të Po 5 prandaj, viteve se kam sa fat. e kam gjithmonë liruar, e kam dhënë mundësi dikujt tjetër. Ishim dy banjo në kemi një tek kat. se- Edhe ishim një 12-13 vetë, kështu. me banjot përbashkët. Po. Jashtë. Spesa kemi, jo. Patate bëjmë. Spesat në zgarje ishin fantastike. E, pra po s'morëm se u prish në rast që kaloj gjuna. I bëra unë qa ishin, i ekzekutova të gjitha ditë edhe doli shumë bukur. Dolën fantastike ato spesa, ato spesat si porosisim gjithmonë se lezim një zgarë dhe dalin, Duket se sa herë nuk i kemi marrë. jo. Këtë A herë doni t'ju bëj pak? kishit Ah, teton kemi- pa qef. E gjeta, do pjek patliqanat, do t'i marr tulin, do kemi kështu në një centrifugne? Jo. Centrifug. Kemi e lavatriçes. I bëj me dorë me pirun, Po, pra, po, me ufull, pa, uthull, po. ufull vaj pa kudër, ajo është... Vetëm zorrën siç janë, po ti marinosh, po ti Ato pra po themi. Po pra po, po do t'i bëj krem, pak si krem. Tani qoftet i bëjmë Edhe apo jo? nëse nuk bëhen Është krem. fantastike. Qoftet e peshkut. Që tash e Qoftet kemi e peshkut. Po hajde të kap ne, Qa? nuk e di, vazhdoni. Unë Po mirë, më se s'kena Unë tanë ndihmoj në proces. Na kena marrë Po 7, dy peshq mjaftojnë. Mirë. sa kena marrë? Po, është e karrosa. 7, atë. Besoj se duhet vesh t-shirt. Tet po ishin edhe dy levrek. Që kishin tepruar. Nuk di a del, a mjafton, po Me ata dy levrek, po. do shohim, Kemi drujnë. do shohim mos ka ngel qymyr ke ajo e HV-s. Okej. Po edhe këtu kemi kështu prush. Po, kemi dhe këto këtu. O, dhe këtu paska. Edhe tre drujnë i bëjmë, 3-4 drujnë, si i vuma dite të e del fantastik. Mendon që erdhi momenti ti ndezi motorët apo rrim një herët, gjysmë ore, në një orë. Është ora 12, Të shkoj. 1. Jam bërë qull. Ja, se bëhen shumë shpejt. Ato bëhen shumë shpejt. Po, po, zjarri bëhen shumë shpejt, ham shumë shpejt edhe. Pastaj çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Po pastaj çfarë do bëjmë? Më vinë Zafiri. Prap, është gjatë javës tani. Fundjavë kemi intensive, gjatë javës. Është e ajtë, sot më sarro. Ejtja është ejtja, thon. Është e premtja e re. Po, po. Po, kam dëgjuar. Kurse e mërkura është e njëjta e re. Kush është? S'ka, a? Pak. Atë duhet me pati kjo Po HV-ja. shkoj të shoh aty. Po iko te banja Po, e pastrume, unë. Rëndësi ka që kemi drujnë se e ndezim gjysore përpara dhe shkrin ajo. Qofse Si ka, që atë ditë që the që nuk do shkrin, po shkrin. qofse ka duhet me marrë një nga ato lopatat e ushqimit të lopëve, ato të verdhat. Për me e mbledh. Ja, po shkoj të shoh. Ditë e bukur shumë sot. Qoftet e peshkut si, si bëhen, mblidhet ajo dhe futen në frulator kështu edhe bëhen Jo, mblidhet ajo e peshkut, merret buka e thekur që është atje sipër, e Teutës, vezë, majdanoz, kripë piper, edhe bën si... Edhe bëhet, bëhet shumë mirë. Pra bëhet me bukë të thekur, të, të grirë. Po është, buka e grirë ça, nuk ka nevojë ta grim. Interesant. Bëhet shumë e mirë. I ha, i ha Soni qoftet e peshkut? S'e di a i ha. Po unë i ha. Se nuk e di shijen e peshkut. E kuptoj. Po pse s'e ha peshkun, s'e kam kuptu? Sepse e kam traumë kur kam qenë e vogël. Se të ka ngelur një halë kur ke qenë e vogël? Jo, kam parë se si kapet peshku. Edhe kjo të traumatizoi. Grepi që i futet këtu. Po dhe përpëlitja. Dhe përpëlitja. Edhe nuk e ha dot ashtu peshku, po për shembull supën e peshkut, domethënë kur nuk e shikoj që është peshk. Mjafton ta shofësh. Po. Se po menoja kemi dhe konserva nëse Duhet të kujtohemi përveç tabletave të Segafredos me kërku dhe çik salcë domate apo s'e futëm kurrë në buxhet. Shëndet fjalë vërtet. Po a ishin ishin ja 4-5 shishe? I ka mbaruar Visi për salcën. Ka pak qymyr atje, mirë është. Duhet marrë. Se janë nga ato të të mëdhenjtë. Po marr një nga ato të verdhat. O Ilir, të lutem, a mund të marrësh pak një facoletë? Po. Faleminderit. Po çfarë e boni gjithë ato, ishin 4-5 shishe kështu të Po dy shishe i ka bërë për salcën me mish të grirë, për ragun. Elvis Tagaj. Pastaj s'e di ça mund të ketë ndodhur me të tjerat. Çka e përshtypje që duhet të jetë në një kështu e futme në një cep. Po kontrolloi Vanessa edhe te Fakiri nuk ishte. Në po e patëm futën për sunduke, po. Do ketë në një zarf tani. E ndjej. Është fiks ora për një zarf. Ë? Pra peshkun do ta ham nga ora 5. Para zarfit të dytë. Po. Po. Të bo moza? Ka bërë, unë po i skuq edhe pak. Po, një qa qefa mos e skuq ma. Ama edhe i qik, qik. Mere, mos e skuq ma. Po, direkt. Qa? Marri piru. My God. Ko të fusim mishin frigorifer, do ta marrim direkt të të grirë në qofte. Mira ka ndash. Mere, lyri, mere, ça korrupsioni që është në këtej dhe. Ja marrë se marrë. Kush është Joni? E i lartë, i pari. Ne duhet ta fusim në akull, se ky do prishet. Mirë, bëjmë që kena për të bërë. Ta sjellë t'i hedhësh pak sipër? Hajde, Joni. Po se do bëjmë dhe qofte, kanë dhe qofte. A, mishi të rrinë poshtë. Ma dha Soni, po, oh Son, e futët poshtë jo. Po e kemi emër. Është, po pse sot do i bëjmë qoftet e? Do i bëjmë sot në darkë, nesër t'i skuqim. Po ta lëmë jashtë atëherë. E, jashtë. Po i të bëjmë më shumë, po s'të dëgjova. Me atë. E ma hati se? A, ne, ma. Shumë. Bëjmë Bëjmë gjysmën, tjetër bëjmë ragu, e majmë edhe në prapë frigorifer. Okej. Po. Bile i fusim te këto që ngelin. Okej, gjeni një qese që ta ndajmë. Hajde shive pak. Të që gjithë ato bishtaje kena për të bërë, kaq mish kena. Kaq kena gjithsej? E, i kile. Merr edhe një tjetër. Nëse futë. Po, dhe, ma pas për rëmë. Futë të? Ndërë? Jo, jo, shumë mirë. Jo, ma ja, si në to e botë gjithë, një, dy. Po se mishi qingit më shumë ka kockë se mish. Tre, katër, pesë. Për dy copë e litë? Mund të mja. Ça mund të përdorim tjetër ne? Asgjë. E, mund të bëjmë ne, mund të bëjmë ne makaron me çikë mish kështu. Ha, do ta rush. Do një copë bukë. Po, a the do bëj ragun në të, të grirë. Ragu kemi grirë. Që të bëj? Një. Ragu kemi mish në grim, po këtë pra. e bëjmë me makarona me kështu, Po mirë, mbaj këtë copën që ishte si më... Një më duhet vetëm, një të vogël, s'ka gjë. Kërpulla, ka na kërpulla, ke ju? Soni apo s'di gjë? Pesh. Kërpulla? Jo, jo më duket. A, ta marr pak të thikën? Po, po. Po pys muzën apo hanë pesh Atëherë. ma vonë. Sa vi do me provu një? Kemi bërë një snack të vogël. Qofte peshku? Qofte viçi. O, si do i bëjmë qoftet në nesër, do i fusim djathë Na mrena. e re gjithë këtë, na të Pa, i pranë. bëri moza shtëpi në shtëpi, sa kur? Gru për shtëpi. Okej. 5 copa iku janë. 1, mishi. 2, 3, 4, 5, 5 Fiks, jemi. fiks, fiks. Okej. Ta kursejmë i çik. Stopet një herë. Unë s'du shumë, se është dhe ajo gjella, që është gjithë mish. Se gjysma Nga mishi jot. qofte, Gjysma ragu, mish, mish qingji. Sa, ko me ekzistoj mishi im? Hmm? Mishi im, the di? Që po thuhet tani, kjo gjëja punit? Mishi jot, po, është gjella me mishin tënd. A, është turlia e mozës. Turlia, po. Po, mund është edhe me ja heq këto hudhra. Jo, Me zi që keni heq me ja fut? Jo? Me zi që keni heq me ja fut këtë gjë. Si gjë hequr? Me zi unë njëtën. U, e di me çfarë ta bësh? Me djathë bebe. Okej. Ka marrë Ka dhe Super, Merë. super. Kujt kujt ka met pa, Aromiri. Apo ti? Jo, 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 hëngrëm, hëngrëm, hëngrëm mish. A mund ta përdor tani? Po, çe vërtet. Legës? Romir, merr atë qoften. Kutia. Kërkoj sa shumë e mirë. Mbledhim Ta këtu lejmë. kuti sobe, kemi kuti, ose legët vetesh, me ndërgjegje. Më fal, Indri. Që desha, që desha, së di bot. Që do, nga frigoriferi? Asnjë gjë. Zaka, ato cigaret e mia aty janë? Frigoriferë, sa është zioni? Okej. Kemi marrë shurka, kemi qep, këto i bëjmë pastaj. Grimi e kam pa për herë të fundit duke rrogulluar. Ah, okej, më është është. Gjysha jam i bazët një shumë. O, zot. Këto e kanë të mirën, i bën darke që të rrinë të kapen një çik. Jo në qasë. Shumë të mira. Që ki qitë, qep? Qep, hudhër, rigon, një vezë. Edhe me këto kungujt mund të bëjmë një gjë. Risotto.